O kuje, o vok shqiplak, pa thënë gjeniu popullor. Atje i kanë themelet e rënjët trimat tanë. Të lindur dhe të rritur në fshatin që dikush e quajti Arbani, dikush e quajti Vatër Kryengritësish, e dikush Çerë dhe Çlirimtarësh. Glogjanin e bëmave madhore të historisë sonë kombëtare. Këtu u rriten si lisa shumë trima që u bën bedena të pathyer për armikun e sidomos në luften e fundit çlirimtare. Ndërta, ishin edhe të bit e familjes Nimanaj nga Glogjani. Trimat, Fatmir, Luan e Naim Nimanaj. Këta trima rrjedhin nga një familje me traditë patriotike gjysh pas gjyshi. Babgjyshi jam, ati i kanë thonë Met Nimoni, i cili e konë bur i këtë fisit vokshit. Ajo konë luftar, i cili kësera konë pa dy krena në rafë duka gjitit së ardhë. Edhe ato, ali pashgusinja në atë kohë, e ka pas fatën në sobë në dhomë të lipashtë. E kërë shkua ushtria, shqiptare me liftuë me sërbë, me lazezet në Cernëgore, ka thonë ashtë armet një muni, kanë thonë jo, e, s'kom sukses sëtë. Kërë shkua ke babgjyshe dhe ke sëtë, kom fitim luftë. Edhe tri njëre, o konë në luftë edhe babgjyshe sërë o ardhë, po dy krena si ka ardhë ali pashgusis aty. Ashtë ardhë Muhammed Alia, ja lëpshin djalin, miqo ushtarë. E më ka thonë Smail, thashe, a moje bitë të ti, mistre hu. Thashe, më një kusht, thashe ka, mes mi ditë kusht. E kom mojtë dë ditë. U qoj ke pesh pis jeme, e shkoj ke në Gjermoni, të suf gërvala. Nazmija, e i merke ozimet pej i sufit. Po vjen Ali Muhameti, djali i Muhamet Ali Zapet, dhe onë rëkishim. Thajemi met, s'pe kemi kuj shtypin parollat. Thash hajde të kune. Po, a po. Ashtë ardhë dhe si treti, e kanë shtyt parollat. Kura dhe u lëshoj kushtrimin dhe thris të bit e ti, djem të familjes Nimanaj, për krah me ata të familjes Haradinaj e shumë të tjerë, i janë dalën hovin pushtusit për mes grykës së pushkës. Gjithnjë shqiponja ju printet trimave ndër beteja. Por kush ishte ky trim që inkurajonte djemt e Glogjanit në luften e drejtë çlirimtare? Ishte shtathedhuri Fatmir Nimanaj, komandant i njësitit komando në brigaden 131 Jusuf Gërvala të zonës operative të Dugagjinit. Për krahti edhe Luani e Naimi. Po ku i po thyshëm moralisht, kon pej fillimi ka pos moral të fort, e valoj me kushtet trauma e kom rritë. Kolle kom pasë në gjimnaz, tha njën du mi marë armen. Tha shajli kurt. Tha shan njën merë, kur e më ja ditë në qafë, të në kra. Tha njën qysh për dhok në ha shumë mirë, tha shë njën e për hajrë. Të një na dy herë më ka shku në Shqipni, njën e në herë e kom ditë, njën e në herë së më ka kalëzohë. Kur është harë për i Shqipni së më ushtri, nuk në ka gjithë këtu.
na imi kon njerëz nesh. Ishkon vesh si kish pa bletëshat, thanë që i ka qunim, dhe lekqyrë sa ka vjen një ushtarë, thashe s'pindja, a ishkon na imi. Po, unë në besedën e para kom zhvillu me na imin, ku ka qenë Shqipni, me mora ma tem, edhe më ka thirë për Shqipni, më tha, vlav jam, unë jam Shqipni, për ma tem, thash, për cilë unë du më ardhë në Shqipëri, për mora ma tos, më jinë Kosovë, më bue edhe në ushtarë jo që kesë, tha, jo, vlav jam, tha, ne na nevoj për pare. Tha, të vesh në dergon pare, tha, na ushtarë, tha, kena, si ishë edhe me dy djemë të misë, me Fatmijën e Melanin, për natë ku ishë Melanin Shqipëri, edhe unë ju kum dërgu pare të hola si kretë Kosovarë në diasporë. Ai me datën 11 gusht 98-ën, ovran, glezjan. Ka qenë fëmi shumë i mirë, i urt, ka pas qef muzikën ma tepër, ka dorsht, o kun i hareshim kështu me fëmije, me shëshnije, me... Po edhe jo, ka për cilë edhe kur rritë që ashtu në qatë, me qatë është rritë. Leoni ka qenë një bashkëluftar Jani dhe gjithë neve në atë po. Kontributi ti ka qenë shumë i madhë, ku ka marrë pjesë, dhe me thonë, ku ke marrë pjesë edhe na në luftime në atë po. Dhe me thonë, ty e njësë ma shumë në Ratish, ku ne kemë pasë pozicionet e brigadës aty, ka marrë pjesë në gjitha aksionet që i kemë bona edhe në zona tjera, në atë kohë, la qëj paka shumë, dhe më thonë, sulë me gorile. Ka qenë një djallë aktiv, një djallë i kuzinshëm, një djallë i palodhshëm. Gjitha i kishte Fatmiri, dhe në atë kohë, kyqe ati nuqe ka natyrisht se ka ndiku drejt për drejt e në shtimin e moralit të bashkëluftetarët, që si shenë shumë numër, po pjesërisht përgjajshëm për angazhimit e tyre. Aty kur e përmenim Fatmirin, nuk mujme Leonon në shas Naimin, Naim Nimonin, Naim Metën, pashtu Luanin, Luan Ganin, që të trekta, si që i pa t'ju shpi atafër, që të trekta ishin aktiv gjatë kësaj kohë, dhe që të tre sot jëm dëshmorë, që të tre ishin bashkëpërimtarë të mitë hershëm, pashtu moshatarë të mitë. Fatmir Nimonaj është personalitet unikat, i veçantë, sidomos kur është pyetje karakteri i tij. Domthon ka qenë një njerëz i cili është përbërë prej dy ekstremeve që kanë bashkëtuar fuqishëm mbrenda një personi. Domthon prej ekstremit njerëz i butë, i afërt, komunikativ dhe i dashur me njerëzit e vet, i ashpër deri në ekstrem me anëmikun dhe kundërshtarët e popullit. Nuk ka betejë në rajonin e Dugaxhinit, kryesisht aty ku un kam qenë prezant, sidomos në komunën e Deçanit që nuk ka qenë prezent pushka e Fatmir Nimon, pushka e Leonit, pushka e Naimit, Agimit, e gjithë bashkëluftarëve të fshatit e të rajonit. Sidomos, Fatmiri ka qenë njëri për djemve ma dallon gjatë periudhës së fundit, dhe thonë, kur ishin betejat e fuqishme në krysh përzhari, në Dashinoc, Ratish, Gërgoc, Kralan, Jablanic, Prejlep, Irznic, Glogjan, Bitesh, Sukat e Babaloqit, Hereç, Kaposht, Roslovic, Carabrek, Luk, Epërm, pjesa e Lumbardhën, Kodrali, Irznic, kjo pjesa e Epërm, kjo përmbini. Më thonë, gjitha këto beteja, Fatmiri ka qenë prezent edhe ashtu si qaj ka ditë, si një luftetar, një heroj i gjallë, edhe pse fatkeqisht ma vonë, veçaj ju bashku karvanit gjatë dëshmorëve të kombit. Më thonë, në gjitho betej, Fatmiri ka qenë prezent, në gjitho betej është dalu suksesi dhe fuqia e ti luftarake, dhe me atë angazhim a i ka bo që neve veç t'i mbjetojmë beteja dhe deri në fund kur edhe neve veç arrim që t'a fitojmë luftën.